Kjo ka ardhur si pasoj e lehtësisë që krimi ka për të shkelur dhe në vende e territore që duhet ishin të paprekshme. Kur Edi Rama, Sajmir Tahiri e kupola e tyre drejtuese në policinë e shtetit, marrin e japin me bandit, trafikant, gjobëvënës e vrasës prej tre vitesh sigurisht që krimi rritet dhe fiton ato për masa si me grabitjet e djeshme. Pa dorën, pa bashkëpunimin e një shefit mall, asnjë grabitës s'do të mund të bënte ato që bëri dje. Kjo e shumëfishon alarmin për gjendjen e rendit të sigurisë në vend. Gjendja është katastrofike, pa kompar, pikërisht në afërinasit, u grabitën 3 milion euro dhe ende s'ka asnjë autor. Në qendër Tiranës, pranë stacionit trenit, u grabitën me armë e me maska miliona euro. Shqipëria është sot e mbuluar nga kanabasi dhe kumbart e drogës gjenden pranë Tahirit. Bandat porisin sundimin, ndërkohë që banda e bandave në qeveri numëron parat e krimit e trafikut. Skafet me drogë nuk ndalen, bashkë me to dhe trafiku i armëve që po alarmon Europën.